Unë bëllën me dyshimin se brenda tyre nuk bëhej vetëm masazh. Për më tepër, as femrat e punësuara brenda këtyre saloneve nuk ishin në rregull me letra. Kësisoj, si kur këto salone në Prishtinë, u mbyllën edhe shumë tjera në Prizren e Pej, si pjesë e një aksionit të drejtorisë policore kundër trafikimit me qenje njerëzore. Për shkak të parregullësive, 38 lokale që ushtronin veprimtari për masazhe janë mbyllur përkohësisht nga inspektorët e inspektoriatit të punës. Përderisa me pronaret e lokaleve të mbyllura ishte e pamundur të kontaktohej, njëri nga pronaret që nuk ju mbyll lokali i del në mbrojtje këtij biznesi dhe kolegëve të tij. Nuk ma merr mendja këtë që ndodhin edhe në përtirat masazhe. Po vetëm një imazh shumë i keq. Edhe një masazhere që punon në këtë salon mohon se në këto biznese ofrohen shërbime tjera përveç masazhës. Kemi në rast të shumta që ndëgjojmë, po mirë, po ato shërbime nuk ndodhin, as nuk ka ndodhur asnjë herë të ofrohen ndaj të klientat. Policia bëri me dije se gjatë operacionit u arrestuan 5 persona, në mesin e të cilëve edhe pronari një salloni masazhi në Hajvali. As policia, as qytetarët nuk dhanë informata për vendodhjen e këtij salloni. Vetë se këta të fundit shprehen të brengosur që një biznes i tillë të operojë afër shtëpive të tyre. Keq për të gjithë, po mas shumë të për rinis, dhe mas për nxënës, këtu janë dy shkolla në Hajvali. Në operacion janë hasur të punësuara, femra të mitura në moshën 18 vjeqare, si dhe shtetasit të Shqipërisë, që në Kosovë punonin pa leje pune e pa leje qëndrimi.